Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Keni kolesterol të lartë, ja ushqimet më të mira kundër kolesterolit. Avokadot janë shumë të rekomanduara për pacientët të cilët vuajnë nga presioni i lartë i gjakut. Kolesteroli lartë dhe problemet me zemrën janë të lidhura ngushtë dhe mund të kthehen në një rrezik të vërtet për organizmin. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, në vitin 2016, sëmundjet të cilat u cilësuan më të këqija ishin ato kardiovaskulare. Kjo për një mori arsyesh, kundër mëndikuesi dhe shkaktarët ishte pikërisht kolesteroli i lartë. Personat të cilët vuajnë nga kjo gjendje shtohen dita ditës, kështu që nevoja për parandalimin është urgjente dhe e nevojshme. Megjithatë, kolesteroli i keq, efektet mund të japë në forma nga më të ndryshmet. Zemra është ajo që prek më shumë. Si shumë sëmundje të tjera kronike të cilat lidhen ngushtë me dietën e përditshme dhe me ushqimin, edhe për uljen e kolesterolit duhet ta filloni po nga këtu. Ushqimet e duhura mund të bëjnë vërtet diferencën në shëndetin e mirë të të gjithë organizmit. Prandaj në këtë artikull ne do t'ju tregojmë frutat më të mira që mund të hani çdo ditë për të shpëtuar nga kolesteroli i keq. Ndiqni këto hapa të shpjeguara për secilën prej tyre në mënyrë që të përfitoni shëndet të mirë. Avokado. Avokadot janë shumë të rekomanduara për pacientët të cilët vuajnë nga presioni i lartë i gjakut. Kjo pasi janë një burim i pasur dhe i mirë vitaminash dhe antioksidantësh të rëndësishëm. Këtu përfshihet vitamina K, C, B5, B6 dhe E, i dhe yndyra të shëndetshme të cilat parandalojnë rrezikun e ishemis dhe ndihmojnë në zemrën. Të njëjtin rol luajnë edhe përshërimin edhe balancimin e kolesterolit të keq në trup, duke balancuar kështu yndyrat, domatet, shumë të shijshme dhe të përdorshme. Domatet janë të pasura me vitamin A, B, K dhe C, të cilat ndikojnë drejtpërdrejtë tek shëndeti i syve dhe i zemrës. Domatet janë të pasura me kalium, prandaj ato ndihmojnë në uljen e nivelit të kolesterolit të keq dhe në shëndetin e mirë të zemrës. Mollët. Vlerat e mollëve për organizmin fillojnë që nga lëkura e mirë, tretja dhe deri tek zemra dhe balancimi i niveleve të kolesterolit, duke qenë e pasur me fibra, është një antioksidant shumë i mirë. Kjo do të thotë më pas kolesterol të keq në trup. Kështu, vetëm një mollë në ditë do të mund të evitoj prekjen nga arterioskleroza dhe një sërë sëmundjesh të tjera kardiovaskulare. Agrumet. Të gjitha frutet që futen tek agrumet, duke përfshirë edhe limoni dhe qitron, janë të mrekullueshme për shëndetin e zemrës. Megjithse, jashtë kësaj familje në këtë listë mund të përfshini edhe rrushin si një mënyrë për të mbajtur larg sëmundjet. Të gjitha këto fruta janë të pasura me flavonoide, të cilat njihen për cilësinë e tyre në shëndetin e zemrës. Fibrat e shumta që përmbajnë, të cilat njihen për cilësitë e tyre, janë një kurë shumë e mirë kundër arteriosklerozës dhe kolesterolit të keq. Të gjitha këto fruta mjafton t'i përfshini në dietën tuaj të përditshme dhe të luftoni sëmundje me njëherë në mënyrë naturale. Analizat mjekësore ju kanë treguar se keni kolesterol të lartë. Nëse po, atëherë gjëja e parë që duhet të bëni është të ndryshoni mënyrën e ushqyerjes dhe stilin e jetesës për të ulur rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Dietat e sotme përmbajnë sasi të mëdha të karbohidrateve të rafinuara dhe yndyrave të ngopura që çojnë në rritjen e niveleve
të kolesterolit të keq në gjak dhe në uljen e kolesterolit të mirë. Ky mos balancim rrit rrezikun për goditje në tru ose atak në zemër. Prandaj është shumë e rëndësishme të ndiqni një dietë të shëndetshme dhe të bëni një aktivitet fizik. Nëse po kërkoni për një kur naturale për uljen e kolesterolit në gjak, kjo recetë do t'ju vinë në ndihmë. Përbërësit që do t'ju duhen janë një banane, një portokall, një e dyta lukë çaj pluhur kanell dhe një e dyta kupë qumërs të soje. I hidhni të gjithë përbërësit në një shtryse. I shtrydhni mirë derisa të formohet një masë homogjene. E hidhni lëngun e përftuar në një gotë dhe është gati për të konsumuar. Pini një gotë me këtë lëngë të shëndetshëm çdo mëngjes me stomakun bosh për të ulur nivelet e kolesterolit në organizëm. Përfitimet shëndetësore: banania përmban antioksidues, vitamina dhe kalium, të cilët ndihmojnë në detoksifikimin e rrugëve të gjakut. Kjo ndihmon edhe në eliminimin e plakës bakteriale të cilat formohen në muret e arterieve. Portokalli përmban vitamin C që ndihmon në uljen e kolesterolit të lartë në gjak, duke kombinuar edhe me banane, bëhet edhe më e freskët. Qumshti i sojës është i pasur me proteina dhe ka shumë pak përmbajtje të yndyrës, duke kombinuar edhe me banane, bëhet më efikase. Qumshti i sojës është i pasur me proteina dhe ka shumë pak përmbajtje të yndyrës krahasuar me qumshtin e zakonshëm, kështu që ushqen trupin pa shtuar kalori ekstra. Kanella përdoret për t'i dhënë shije. Ushqimet fantastike për uljen e kolesterolit. Tërshëra. Tërshëra përmban sasi të larta të fibrës së tretshme, e cila ndihmon në uljen e nivelit të lipoproteinës dhe dendësisë së ulët. Fibra pakson përthithjen e kolesterolit në gjak, ndërkohë që fibra ju mban të ngopur për shumë gjatë. Tërshëra gjithashtu ulë rrezikun e diabetit të tipit 2 dhe sëmundjeve kardiovaskulare. Bajamet. Bajamet përmbajnë shumë yndyra, mono të pangopura dhe polio të pangopura. Ato janë gjithashtu të pasura me fibra dhe bajamet rrisin nivelin e kolesterolit të mirë dhe ulin nivelin e atij të keq. Ekspertët rekomandojnë ngrënien e një grushti me bajame çdo ditë, por jo më shumë. Lëngu i portokallit. Prania e vitaminës C tek lëngu i freskët i portokallit me gjithë ul ndihmon në uljen e kolesterolit. Lëngu i portokallit përmirëson edhe profilin e lipideve në gjak. Nëse i druheni sheqerit në gjak, ai rekomandon ngrënien e disa portokalleve në ditë. Salmoni. Peshku salmon është i pasur me acide yndyrore omega 3 që e mbrojnë shëndetin nga kolesteroli i lartë dhe rreziku i sëmundjeve të zemrës. Ekspertët rekomandojnë ngrënien e një ose dy racioneve me salmon çdo javë. Vaji ullirit. Yndyrat mono të pangopura tek vaji ullirit ulin nivelin e kolesterolit të keq dhe pengojnë atakun në zemër. Ekspertët rekomandojnë konsumin e 2 lugë gjelle me vaj ulliri, por tregoni kujdes sepse ky vaj përmban shumë kalori. Hudhra. Hudhra ul kolesterolin, tensionin e gjakut dhe mbron në zemrën. Për shumë njerëz ajo është një alternativë e shkëlqyer ndaj medikamenteve. Ekspertët rekomandojnë ngrënjën e 2 deri në 4 thelpi hudhër me stomak bosh çdo ditë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.